مزيان انت تشوفني عمارين لون انا ربيتي بوك حيت انت باش ندعس شوية بكسيرة هذا ينجون ينجون تماي هذا وانا كنت فينا تا حكم نت مفول بنت موضة هذا كشش بدي تشير شفار دمي شوف عين نشتي دي تشير شفار يو نت مصفر يا هدش كا دو ميثون لاتينا يونا بلين ميكروفون ما جيتا دو من زوكي لارتي دو ميثون لاتينا يتشي jam prish me ta. A ne këne, jam prish me ta. Tha ma ata me në spresë në më kop. Sa i, qëta është po këshyrë përshtë. Sa i qëta është për di që, a i ka po video të me, këm do video me ta, hesha live me ta. E dhe thash, në këtë gotë që më hinë live me Robertin e dhe Amrilin, se jam konë të më stërvitje e sanë, në s'kum rajt me ta. Në myti i ravus. E dhe, do me thonë që si ti shumë këta, me thonë që, bo, ta ba jo, po bërë. E dhe, kur t'jena tha për bol neve, du me thonë ati di qka edhe ku këthejna ta më në këshyrë unë du me thonë aty në që më kopët ta më këshyrë të këshyrëm që pja bojna ku se ma veç ka unë vrut dhe vajtë unë 1 minutë 3 sekonda dhe vajtë unë ti 1 minutë 3 sekonda jesëm ke nërvëzu vëllëm ke nërvëzu për shazurëne nale ma ke nërvëzu shumë ke nërvëzu shumë ke nërvëzu vëllëm Allah bëjohë të njështë të që kërë. Kënë njështë të dhe? Shqipë, shqipë. Shqipë i këta? Në prishë. Prishë e shumë bëjohë të njështë. Lutë, ka mu pak fomë, ka mu pak e... Skeshtë, kur gjë dush? Skeshtë të thonë kur gjë? Skeshtë të thonë kur gjë, vlo, je? Kur gjë skeshtë të thonë? Kur gjithë s'kesh të thonë? A, që një në... Njërë të rrë apë. Hmm? Fajtë që ka fajtë. Fajtë me së më lejë që me të gjithë dhe më. Sa e në sfarë? Sa e në sfarë, bre? Për sigur? Po. Kur gjithë s'ashtë allo? Ti për sigur që... Ti për sigur që jo plako dhe për pojtë diqa për ne. Thash e njëve, burë. Thash e këm pasë shukë edhe më prish me ta. Po shkili, bre? Po të pamë bravo, çfarë zonë? Ti. Po sti valla. Sa çova zonë, kur kush ta çoj zonë? Ti kujdes, mbaj në çahas, nuk e nisni njerëz me kanë na fam na. Të na shikoni ti kanë sa. Hajde, hajde. Hezi ja vlen, mos i shikoni njerëz për të për famën e këtij këtij xhep. Po shikoni ti hyrë se ha të ne i gabu. Hajde, hajde. Kalosh mi. Ti të thon bravo, çfarë ngri zonën e burr? S'ke nevojë më pa. Çfarë ngri zonën? U ti ai gol punë me ato po. Mos vani murra në shqiptar. Çfarë? Unë tani të bëma burra, zonën e sam. Atë shovë në e sanë, atë shovë në e sanë. Po që veqën zonë në ti? A më në që ka të kanë frike? Në që ka, sa puna frike si në rrëmë parë në jemi shqiptarë. Po të këqinë a shqiptarë, po e dhe? Më ne ka e parë një një djetën e të folë keshë për një një djetën, a vëtën? Po jo rritë të folë, bëhë mirë më plako. Hasë sa të keshë mundësi, a më jo më në parë njeve ka shkojmë nave të folë për ne. Po, so çapo vjen këtu në këtë vrollë burr. Çapo vjen këtu vrollë. Po, po shaj se do folë apo jo. Po, më folën thonë çka kam thonë diçka sy. Burr sa vjen çapo do më bëj na më një vë. Siç na vjen rast apo. Kalosh mi, ha. Na çash të mos e ngritni zonën tira ha apo. Se çdo kur marr me ikë të çesh. Nuk jam. Si do provoku? Ço provokoj apo vlo po të erdhë më. Ti erdhën me mua te unë vrull. Ti erdhën vrull tonë. Mos e çfarë zot, ulo. Jo pse, hiç më duhet. Respektoj e krejta, mu heqë bandurë. Veq që je bokser, tash nuk do me thonë s'ka punë bokser, që me ngritë me kritë zonën. E dike se më bokser, do me thonë, a? Do thonë a një, fëke mirë. Më sërëjtë u menohë një orë me folje tjo. Më sërëjtë u menohë një orë me folje tjo. Ba, du dora nusë se s'ta kam frike. S'ta kam frike. Gjivë që s'ta kam frike. A të salem, pasaj në po probleme. E tham një gjo. Rëj urë. Më po rëj urë. Ullja të ku je. Ullja të Fëmiti, rëj urt, mos ta jap në një shtonë dhe ullë e fëndi gjumë. Hajt bëbër. Shma dorën, shma dorën. Hajt da i zanë, rëj urt. Së gapti mua. Ullë e të thashë, ne. Mësë ma që dorën. Ullë e dorën se ja ka mërzi. Hajt e lene, lene. Ullë e dorën se ja ka mërzi. Ullë e dorën se ja ka mërzi. Po që shikonë, rëj urt që i mirë, jenë regull të. Shikonë, lutëm shumë, mos më të dorë. Mos më të dorë. Mos më ngritë gishtë. Mos më ngritë gishtë. Më ngrit. Vaj. Rëjë u zërë.
Ulet, lutem shumë. Mos më hiqni, hemi duhet. Po ulë burr, sa tulim më fuas ulë. Hemi duhet. Ulë ta. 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 Ulë, ulë, ulë atë shë. Moti, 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 mirë fjallë ku folim. Po kush vë ta merë me alja vetja që je bre? A kesh liru dërfmundin të ja? Dërfmundin kesh lirua? A ti ta nuk ja vlenë, po zdovë. Po s'ta lopë, nuk ka nëvoj ma ngritë mu zonë, se dhe kam krenari. Nuk ri, ju bota. Mirë, hajë. A mo më shëvejt në po, mësëm prekë. Mësëm prekë, asë më, mësëm prekë. Mësëm prekë, se s'kam shifë të më prekë. Oke? Mësëm prekë, asë më, se me të prekë, prekë, në është. Okej, mund me shku tash, okej? Mund me shku. Mund më largu. Mos më na pengu, e kupton? Po ne vim pengu se s'po duash me të pa. Po duhet të ndonë vim kthy. Tu vjen thumë rëthmi? Ku ti thosni? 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 Ku Në prek nuk kanë. Si çuash pas gjë? Se çuan ose e kam krenarin tëm ose lom po. Po krenarin më apo, krenarin më apo, do të thosh ti do. A mo kur e pro, na spotëm gjë bësh bravo. Po të gjë bësh. A na spotëm gjë bësh. Po pse më burrë na ikim deri aty ishni të fol për ndjedhë të na poni edhe. Ju pova katra pesë që po folni diçka për edhe bona dinë se nuk po shoh, a kupton? Ndërsa ju niva të fol edhe ship më apo thash shaka ndo shqiptarë që po flasin për ne. A kupton? Shë nuk va. Kam thonë. A di shka, a di shka, mullë më largu. A di shka, përdo, përdo, haj. Na të na thonë përdo. He, ishë ma duhen, ishë ma duhen, ishë ma duhen, ishë ma duhen. Nge va me qeshë, va. Ma ja vlem për shëtë në bërë. Po shë, ke ka shumë minukit shumë. Jo, shumë ku jam, po ju s'ko nevoj. A den, t'kum ka lëzuhë, kum posë respekt, e kej kom respekt, po nuk ka nevoj marë me mu zhenu ti mu këtu, jo në kështu, jo në ashtu. Snjo vë blago, bashkë me kënë baba kur të ndeshë qasë snjo. I të më ka smu vë blago, i të më ka smu. Qysh një atje keni njështë të fojë për neje. Ta farë, ta farë në gjohë? Ta farë në gjohë? Ja, po ne gari për mua. Ta farë në gjohë? A po në një koqët e mu ju ata? Jo, dhe se në të litë koqët e mu në mu. Qekurë. Ej, jo mërë. Tajtash, ku me tajtash për njërë? Në njëmë. E da o pishë, hajse. Shukë ati, shukë kje shukën. Pan shukë. Në që.